problema. A to zbaxhaku, redaktori gazetës shqiptare. Bashkë me Çimdajin, Jimbo-un e klanit të famshmi Jimbo. Salam. Ja u gjetën folen. Po që jemi direkt. Ja u gjetën vrimën. Direkt. Sa kohë keni gjeni këtu? Asun. Kemi një 20 minuta. 20 minuta. Qa bënë në këtë folek shumë, në këtë qoshe? Me vaj, uthull, krip, piper, edhe gota që kanë, dare t'i provoj njerë. Me lalë, përde. Michael. Ka kapë një mikrofonin në moshtë madhe, të rëmbeni mikrofonin nga dora. Ka kapë një moshtë madhe? Po. E keni ulluritur si nuanë. Mun moshtë madhe. Yes, Jimmy. Yes, Charlie. Sa tjeri ka kapë në shtesë lojë, mu jo. Ishtë histori e vjetër, kjo e mikrofonit, për shtë bëjë. Edhe për i ka arruar? Kur unë danë, ka ishtë në rani. Këte e në fundit kur unë danë, jo, në në parë. Ku ka qenë e rrë parë që unë danë? Nga të di. Ku ka herë? Këtu s'ka herë je. A ka herë tu në Shqipëri? Qipi? Në ku, ka një fillim dhe në fillim? E sata 17 dobjo është? Për nuk arënë si ke dobjo të cëtë. Që bashkë në kësë, të kënë kënë shumë kësë. Krasin me kohët dhe qia. Se po të zinë për punë, me këne gjithë për mirë. Sugjerisht po të temë përflisim për punë, për dokumentarim, kur do të amëndojmë, si do të abëjmë, si që është tajtë. Dokumentari që ka një 100 vjetë që gjëruar? 100 vjetë jo, po ka të pakte në 2 javë, 3 javë ka që gjëruar, me shpenzime private dhe jo me parat e të mundur. Në fakt, ndërruar të vishikues, pa vërgjës po ju drejtojmë Ballas, ju mbish një portretin e Çimit, është skenarisi dhe... është bashkë skenarisi dhe regjizori, i dokumentarit gjiruar diku në fshatet e Bregut, i cili do tjepet së shpeti për teleshikuesit, pra për ju të ndërruar të teleshikuesit. Dokumentarit që nga përshkrimet dhe autorve, më duke di këtë të nga do se. Duhet jeti këndshëm, për kjo gjithmonë varen nga Çimi. Unë mendoj se është një nga, së mësë për publikun e qytetit dhe dhëmëdha. Duke futur këtu dhe Vlorë. Është një kuriozitet. Është një gjë që tregon gjithë se si jetohet në zonën teatrore. Mos e mendoj njerëz që keni bërë për egzotizëm? Ne jo, ne do të bëjmë. Po femra. Jam të gatuar. Mos kam përndot që është këtë lukë. Mos ka përdhej problemet. Në pyta, si është naivisht, pa fajsisht. Në pyta naivisht, unë bështet Çimin. Unë vetë këmë përvoja të ndronë. Nuk preferoj të unë. Po të pobjondet. Pobjondet, kuja. Kaq. A zëmë. Qa të zëmë? Nuk shofë pobjondet. Da idem me trotuarit... Një dit tjetër do të bim tek gazeta jote. Një nat tjetër në mija. Sot jam në gjëndër... Atë ritmin kur mbyllet gazeta ku shkojnë faqet dhe shkojnë. Njës në kurios, e shkëndot në fakt në orën e fundit. Duhet atë me fjallë, apo duhet atë me imajë? Po për shambu, pak sa për të gatëma për zetin e erës a artëshme. A, ndodh një... Filon me qenë që janë të dere gazetës, që lejnë. Pasaj fillon me gazetarët që nërgojnë disa për tyre dhe me rezikë. Kur ndonë përshemë që një orë pas i kemë bjullur gazetën dhe shkuar në Shqipë Shkrojnë, që duhet jetë ora rreth 12-ës, dhe merë vesh një lajmë, të vjen keqë? Vjen mirë, në qofë se këtë lajmë e kam vetëm mund, edhe këthejmë gazetë, se po... Jo, në Shqipë Shkrojnë, ka shkuar gazetën në Shqipë Shkrojnë, e kemë bjullur, gjithë qka? Atërën vjen keqë, sigurisht. Ka ndodhur shpesh. Ka ndodhur shpesh, edhe në orën 12 natës, edhe në orë një të natës, edhe pas mes natët, ndodhin lajme që nuk ka rinë të futën të kajo gazetit dhe lecohet të mesërme. Ka ndodhë shpesh, se në mëgjesë. Në keqë, për këtë janë arnë teknikët të cilët shumë pak kush i di dhe i këtonë. Në hënë, Çimdaja, ti e më shetë të mendim që nata nuk ka vetë më absurd, po ka dhe lajme. E me gjitha të onë duhet të themi lajme të këtë që diqëm, në hënë, shamë ka ndodhë në radio.
A ishte nga gjithë problemi Kosovës. Të di shumë mirë, ishte... Del në telefon direkt, një djallë, që luan dhe këndon me 10 njërë, 18 vjeç, hymën nacional. Ndërkohë të di që... Këtu në Shqipëri... Shumë pak e bjë një një. Kështë puna hymënit, dhe më thënë, janë bërë që një asociale të gjithë. 18 vjeç, me 10 njërë, këndon hymën nacional dhe pastaj thotë, shiko thotë, se nuk bërë ekzibicion për të qenë këngëtar. Për në fundit, me që të ndjeva tema në bisedis, ndjeva që duhet t'i binja hymnit, dhe e citoj fjallë për fjallë më tepër si sa e këndoj. Pra nuk bëri ekzibicion, nuk recitoj. Dhe më dhaj leksion, ka që. Nuk përditi. Dhe dhe sa e një, po të zimë. Para dy javës në unë, Qimi, një grupë shokësh, rrje dhe ti. Patëm në mënd të bënim një gjë. Të thot që në vëndet ku ishim prerë pëjmët, të mbillim pëjmë të reja. Sigurisht kujtuam vonë, se shumë njërë. Për shumë rethana, për njërë që ndodhën në Kosovë, për njërë që ndodhën në Shqipëri, në Shkodër. Them që Shqipëri në bëjnë ato që mbillim pëjmë, dhe ku të shojmë të njërës që mbillin arën, në tërë gjithë bashkërim të punë. Po të gjithë ajo që një që mbjell një pen, mbjell një jetë dhe nuk e bërtet. Asë nuk reciton, asë nuk këndon, asë nuk banë të galinë. Mbjell një pen dhe i do më shkut. Atere, të lutem operator, më futi dhe njerë në kuadrë të 2000 semi, në futi të treve bashkë. Ato së bëgjaku, Qimdaja. Gazetar, artist, dhe që në fund të fundit për para një gote nuk bisedojnë thjesht për ata absurdin e natës, nuk bisedojnë për ata absurd që ka pak alkohol, pak femër dhe pak aventur. Femër nuk kanë. Po, bisedojnë gjithësësi. Femër nuk kanë kuadrë. Gjithësësi, po, nuk kanë kuadrë. Vetëm që më thërë gjubi im. Të mos ju kalzoj që është era e parë që u shofë pa femër. Por gjithësësi ka dhe atë mendim qytetar, ka atë romantës. Ja pra, këta janë aventurierët e natës me atë idealizmin e madhë. Të mbjellit një pemë që përkthehet ndryshe njerëzit që duan jetën dhe që ndikojnë me anën publike të tyre që dhe tjerë të duan jetën.